ka lidhje kjo çështje me kryeministrin. Po, pa tjetër, i vungon vullneti për të shpjeguar dhe ka hyrë gara mes opozitave. Tani ne... Fara me zhimi kështë kryeministrat ditë, se kryeministrat kishim turne po ditë. Dhe tha nuk vajta se nuk shkojnë për në atë parlament. Nuk tha kishë angazhim tjetër. Është e drejta e ti ta delegoj interpelancën, unë nuk e kuptoj pse... Unë nuk e kuptoj pse opozita, ja jep regulorja e kuvendit. Cila pike regulorës? Ja jep e drejta e ti, tradita e parlamentit, ndiqini parlamentit, para një regulorja nuk është e shkruar në gur, nuk është as Bibël as Kur'an. Është një udhëzuese, pa tjetër mund të delegojnë në relacë, pa diskutim. Kryeministri, jo vetëm Kryeministri Rama, të gjithë kryeministrat në të gjithë traditën e parlamentit kanë deleguar interpelanca, por pika të lutem tani, se unë nuk jam në komisionin e etikës këtu që t'ju përgjigjem ju bas komisionin e regulores. Unë kam ardhur këtu, unë kam ardhur këtu për revolucionin e zotit Rakipi. Tani e vërteta është që ne kemi qenë të gatshëm të përgjigjemi në interpelancë, në mocion me debat. Kanë qenë ata që kanë refuzuar vimësisht këtë javë të ulen me ne dhe të caktojnë datën e mocionit me debat. Dhe pyetja është, e duan apo nuk e duan një mocion me debat? Ashtu siç rregulloria jep të drejtën kryetares së kuvendit që për çështje, për të njëjtën çështje mund të bashkojë instrumentat ndryshme parlamentar. Pra në qovë se ti vjen për të njëjtën çështje, që nuk është as çështje në fakt, dhe kërkon të përdorësh 4 instrumenta parlamentar për të njëjtën, mund ato të bashkohen në një. Si që është ky rasti, pra mocioni me debat, do kemë sa orë të duan shkurt, zoti Rakipi, ko për të përgjigjur e për të pyetur e për të folur për këtë çështje. Rasti interpelancës urgjente që ishte para 2 javë, që ju pranuat si interpelancë urgjente, ishte shkelje e kushtetutës dhe rregulloris parlamentit. Sepse nuk është as kushtetutë, kushtetuta të detyron kryeministin të jap llogari parlamentit në interpelancë dhe nuk ka as pikë rregulloris se thotë kryeministi ka drejt të delegojë interpelancën. Kryeministi e shkeli edhe kushtetutën edhe rregulloren. Jo, s'keni shkeni gjithë, ju s'keni shpjegoj ju afan do e bëni juve, kaj. Interpelancat mund të bashkohen emocione me debat, sepse aty qështje ezaurohen dhe reguloria e njeh këtë. Nuk e thasë pra pikën e regulores, ju a reguluon. Nuk jeni ju këtu tani të... Nuk ka pikë regulores që reguluon. Ma të regon e pikën e regulores, nuk kërkoj ndjes. Ne kemi diskutuar gjatë e shumë gjërë në konferencë kryetarëve këtë. Reguloria thot shprejmisht në rast se ka kërkesa për të njëjtën çështje, për përdorim në instrumenteve të ndryshme parlamentare, ato mund të shkohet në një dhe ne kemi vendosur të bëjmë mocion me debat. Tani e duan apo nuk e duan mocionin me debat? Kjo është punë. Flasim për të, iku e bëtë atë shkeljen. Tani e dyta, kjo është çështje që ka shumë lidhje me Shqipërinë, sepse edhe në akt akuz Shqipëria përmendet dhe kryeministri Rama përmendet. Mos ta them sa herë se e dini dhe ju përmendet sa herë. Ne e thonë çdo minutë tani. Pra, dhe jo vetëm kaq, por mediat kanë filluar, i kishin çdo ditë nga një, tani ka filluar nga dy, sot kishin dy, në dy shkrime në mediat amerikane, të mëdhat, Business Insider dhe New York Post, flisin për rolin, për lidhjet e McGonagall me Rama, për lidhjet të fsheta, lidhjet papërshtatshme. Këto janë gjëra që duhet, jo vetëm të shqetësojnë juve, por duhet na shqetësojnë neve. Jo, ju e shqetësojnë. Ne s'mund të ketë, s'mund të jetë njëri. Juve ju lëm pa gjumë, ai s'mund të jetë. Në qoftë se shqetësoni se do të sqaroni deri në fund. Në qoftë se pas kësaj. I sqaron gjykata. Pas kësaj zhurme, ai është akoma kryeminist i Shqipërisë, ne do na quajnë si majmun ata. Shqetësoni, shqetësoni. Se ata në vende normale, ku ka njerëz dhe kryeministri ka këto akuza, e quajnë ka dhënë dorëçin kryeministrin, nuk e diskutojnë ata. Në momentin që kjo ata shohin që ky është akoma, ata thon këtu atë jetojnë majmun. Ju e tani flisni për dhunë kundër opozitës, për jashtoni nga 20 vetë aty. Në vend të kërkoni ndjes, jeni kapu në preshët dorë duke paguar kundër opozitës, tani akuzoni akoma opozitën, për jashtoni edhe njërës akoma. Unë mund të kuptoj që të ngutë, për të dalë në konkluzione, mund të kuptoj gazotin Berisha, që qili e ka vullën në balë. Kanë dalë gjithë mediat më të mëdha amerikane, kuptoj konkluzione. Kanë dalë gjithë mediat amerikane. Po, tani mund të bëjë pa tjetër. Pra, unë mund ta kuptoj këtë ngutë për të nxjerr konkluzione mbi hetime, mbi drejtsinë amerikane nga zoti Berisha, i cili ka një problem të jashtëzakonshëm me vulën që i kanë vënë ata dhe
një non grata që mbron interesat e Shteteve Bashkuara të Amerikës. S'është ai që ju akuzon. Lutem, është në kufit e qesharakes, por nuk mund ta kuptoj këtë ngut nga ju, nuk e kuptoj dot, sepse është shumë e thjesht. Prisni rezultatet. E, pra, hetimi ka përfunduar, jemi tashmë në fazën e gjykimit. Që respektoi veten dhe vendin ku jetoj, si në kryeministin Tian Borreqën, të caktoj një kryeministin tjetër nga partia socialiste. Si gjasht, po, që juve pastaj t'ju bjerë fiku i pjekur nga pema dhe pa pritur të mbijeni me pushtet. Juve dhe aty e tjera. Pra, ëndra e tyre është që tiki Edi Rama, se asnjë shans tjetër këta përfituar e përtarën pushtet nuk paskan. S'keni vërtet edhe për Edi Ramës? Jo Antoni, jo Antoni. S'keni edhe Antoni. Pra, Rama i që të vim ne, praktikisht, dhe unë nuk e kuptoj se ç'ndryshim ka këtu Lulzim Basha nga Sali Berisha, Sali Berisha nga Lulzim Basha, ku shpresa e vetme e të dyve, qen ka që të ikë Edi Rama e të vinë këta. Pra, në akt akuz nuk ka asnjë fjalë sa i takon një marrëdhënie të papërshtatshme antiligjore të kryeministrit me këtë person, nuk ka asnjë akuzë për kryeministrin, nuk ka asnjë akuzë për shtetas shqiptar, nuk ka asnjë akuzë për korrupsion madje. Dhe këta ndjes, dhe është në fazë gjykimi tani, dhe këta vinë këtu dhe thonë kryeministri duhet jap dorëheqjen se me Goni Gëll në Amerikë nuk ka deklaruar takimet me kryeministrin shqiptar e me Boshnjakun e me Austriakun e tjerë. Jo, me Boshnjakun se thonë. E të tjerë, e zyrtarët e tjerë. Ata vetëm një kryeminist përmendin aty. Jo, janë. Pavarësisht se ai ka takuar gjithë kryeministrin. Ka qenë Kosovë me zyrtar të lartë, ata përmendin vetëm një kryeminist aty që është kryeminist i Shqipërisë. Patjetër që aty nuk ka një zhurmë të tillë sepse aty nuk ka një opozit kaq dëshpëruar. Jo, atje flasim për akuzën, nuk flasim për opozitën. Rama e ka pranuar si një mik. Si një mik. Pra, e kuptoni që nuk ka çështje. Me akt akuzën po flasim, nuk ka çështje me Gonin Gëllama. Nuk ekziston kjo çështje. Ka prokurori e ka çuar gjykat më. Po gjykat prapo nuk ka asnjë akuzë. Dini ju që nuk ka asnjë. Pse s'përmend kryeministrin e Bosnjës? Në studion ku ne jemi, zoti Sjamini e ka interpretuar nga fillim deri në fund, nuk ka një akuzë për zotin Edi Rama. Ja, i bën akuzat zoti Abileka ndjes Sjamini për 30 sekonda dhe pastaj ju. Pra, i bën akuzat zoti Abileka në studio, vjen ai me kal para kryeministris edhe thot me Gonigël, pastaj del Berisha në foltore dhe shpall fajtorët, kriminelët, mafiozët, rusët, amerikanët, ndërko amerikanët nuk shkojnë as në aktivitetet publike kur merë pjesë zotria, ky po mbroka Amerikën nga ne, dhe jemi në një situatë absurde ku duhet të përgjigjemi për akuza që ekzistojnë kokën e tyre. Tani më fal, si do ja bëjmë këtë çështje? Berisha dhe nuk e shpëton as Berisha as unë, as media shqiptare nga kjo punë. Është çështje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me prokurorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, me gjykatën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe me mediat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. S'ka pra asnjë çështje as me prokurorin, as me gjykatën, as me Washington, as në New York, në Zululand, në Shtetet e Bashkuara. Po të kishte ndarë në këtë ngjarje, do kishte ndarë që në Zululand. Në Shqipëri nuk e jep. Cilin? Një kryeminist. Në rastin kur ti nuk e ke asnjë lidhje me asnjë akuzë për korrupsion dhe asgjë tjetër. Dy herë në ditë nga mediat më të mëdha amerikane, për lidhje papërshtatshme me një aty me një zyrtar që dyshohet për korrupsion, për shkak të këtyre lidhje, pra që ky kryeminist e paska zhvilluar korrupsionin, do kishte dhënë dorëheqjen minimalisht sa të zbardhë çështja. Minimalisht. Nuk e di kujt i referohen ju për akuzat që i bën zotë Rama se ka dhe ka dhe zyra e dosje e Bold News andej, që ta di nuk janë të gjitha Washington Post me New York Times-in edhe me dakor, dakor. Jo këto jo. Me Business Insider. Po ekzaminer për shembull është një Po ekzaminin nëse kemi publikuar. Kush e ka publikuar është çështja.